Ndër të tjera, në vizitën që zhvilloi presidenti turk Recep Tayyip Erdogan një ditë më parë në vendin ton, përveç inaugurimit të xhamisë Namazgjas, ishte dhe dhurata e dronëve kamikaz për Shqipërinë. Ne do të flasim për këta dronë kamikaz, se çfarë janë ata, çfarë do të thotë prezenca apo prania e dronëve kamikaz për ushtrinë shqiptare. Por jo vetëm kaq, edhe për situatën në lindjen e mesme, të gjitha zhvillimet e fundit, në një bisedë me ekspertin e sigurisë, zotin Arben Çuko. Mirëseri në studio, zotin Çuko, gjithmonë kënaqësi. Atëre, dron kamikaz dhurat nga Turqia për ushtrinë shqiptare. Tani, në këtë studio ne kemi diskutuar vazhdimisht bashkë dhe e keni ngritur si shqetësim dhe si alarm që duhet jetë një politikë e posaçme nga qeveria aktuale për sa i përket ushtrisë. Pra që duhet të ndjekit pak të në shëmbullin e vëndeve të tjera në rajon si kurse është edhe Serbia për armatosjen e saj. Tani, fakti që do të kemi më shumë dron kamikaz, është një lajmë i mirë? Në lidhja me atë që sa po thatë dhe ju për shqetësimin e rritjes e tensioneve dhe në pragun e shpërthimit të një konflikti shumë më gjerë se sa një konflikt të rajonal, ky lajmi i dhurimit të dronëve kamikaz nga Turqia, është një lajmë goxha i mirë. Sot, nga përvoja e luftës në Ukrainë, droni, si armë, si sistem, është ka marrë një përdorim të gjithë anshëm në të gjithë hapsirën e fush betejes. Aero detaro toksore. Pra, përdoret në të tre teatrin, në të tre element të teatrit luftarak. Është një lajmë shumë i mirë, sepse është në vazhën e asaj që kemi biseduar dhe në parë, në vazhën e riarmatimit të ushtrisë shqiptare. Unë nuk e di se sasinë e dronëve kamikaz, po droni kamikaz në vetë vete është një mjet transporti municioni. Mjet inteligenti transportit të municionit, në varësi të sasis municionit që mbanë, është edhe roli i këti loj droni. Në varësi të distancave që përshkruar, ata ndajen në dron taktik, dron operativ dhe dron strategjik, në varësi të rolit në dron zbulimi, në dron goditës dhe kamikaz. Ne tashmë jemi pajisur me dronët e zbulimit të thellësisë operative si që janë dronët baraktar, të cilit janë njëkohësisht edhe dron goditës, mbajnë edhe municion në bordin e tyre dhe godasin, aty ku blersohet e nevojshme. Dhe që na e ka dhuruar... I kemi blerë. Në basë një marveshe sërish me kompanin turke me Turqin, me shtetin turk dhe tashme vinë dhe dronët kamikaz. Kini parasysh, dronët kamikaz ju thashë është një sistem transportus i municionit, një sistem inteligent i transportit të municionit, që si që ka thamë zoti Rama, nuk do të përdoren për sulmuar, por për të forcuar kapacitetet e siguris. Historikisht raca shqiptare, kombi shqiptare dhe kur s'kishte dhe kur ka shtetë, nuk ka sulmur asë një, është vedhëm në mbrojtje. Dhe ky është një lajmë realisht i mirë. Nisur dhe nga lufta në Ukrajinë, se kini parasysh, ju a kam thënë dhe njerë, janë bashkuar dy halkat e ati zinxhirit anti të blokut anti përndimor, halka e Rusisë me Ukrajinën. Eskalimi shumë i rrezikshëm i konfliktit në lindjen e mesme. Është halka dytë dhe treta është halka e Azis juglindore, pra Kina me Tajvanin. Dhe situata duket shumë qartë që është shpërthyse, është në pragun e një konflikti shumë të gjerë se sa këto dy konfliktet rajonale. Dhe ne duhet të marim masa të me njëherëshme, ju kam të dhe njëherë, ne nuk na mjafton koha. Neve, shteti që kemi kombi shqiptar që ka fqinj atje lartë në veri lindje është furnizuar me 20.000 dronë të tilë kamikaz. E mendoni? Serbia. 20.000, po, Serbia.
Ndërsa, fatkesisht, kësaj qeverie, këtij leadershipi politike ushtarak i del një detyrë e rëndësishme dhe me kohë të limituar para për të rritur në maksimum aq sa të munden për kohën e limituar që kanë kapacitetet e mbrojtjes. Fatkesisht i deli detyrë shumë e rëndësishme, disa detyra shumë të rëndësishme, forcimin e ushtërisë, riarmatimin e saj, krimin e rezervave. Dhe me që bëhet fjalë të krimi i rezervave, fatkesisht në Shqipëri politikanët tanë të gjithë tyre 30 viteve në këtë drejtim kanë manifestuar një foshnjëri politike. Ne kemi pas rezervat të jashtëzakonshme. Përvoja e luftës në Ukrainë tregon që një pjesë e madhe e sistemeve që ne ishim të armatosur, sistemeve të artilerisë, sistemeve të artilerisë kundërore, mjeteve të blinduara dhe tankeve, po përdoren sot në Ukrainë. Dhe këto sisteme kanë pas rezervat të jashtëzakonshme municioni. Janë shpërdoruar, janë abuzuar me to? Kur u shpreha foshnjëri politike, dhash variantin më të mirë. Variantin më i keq është grabitja, shpërdorimi, keq përdorimi i tyre. Dhe praktikisht ne sot nuk mund të themi që kemi rezervat mjaftueshme. Mund të kemi në një rezervë të ngelur, por nuk kemi rezervat të mjaftueshme. Do të thënë, në dinin tuaj, çfarë kemi ne sot? Çfarë ka sot gjithë sistemi ushtarak? Ideja e këtij diskutimi dhe edhe opinioni shoqëror duhet të ndërgjegjësohet që në situatën e sotme, në çdo lloj situate, apo sidomos në situatën e sotme, detyra për mbrojtjen e adheut është në e shtruar në tavolinë. Për opinionin publik, po them, sepse për qeverinë edhe për shtabin e përgjithshëm kjo është detyrë kushtetuese dhe është e detyrueshme për ta realizuar. Edhe njëherë ju them, ne na mungon koha. Koha për të rritur kapacitetet tona mbrojtëse, koha për të zgjeruar ushtrinë, koha për të krijuar rezervat, koha për të rifutur shërbimin e detyrueshëm ushtarak për gjithë shteta si shqiptar, si brenda, si ata që punojnë jashtë. I janë hedhur shumë hapa pozitiv, shumë. Kjo është qeveria e parë që ka hedhur hapa pozitiv të qëndësishëm, të rëndësishëm në rritje të forcimit mbrojtjes tonë. Buxheti është gati dyfishuar, është futur komponenti rezervist, është hartuar një plan 10-vjeçar për zhvillimin e forcave të armatosura. Për opinionin tim, në opinionin tim, ky plan 10-vjeçar mundësisht duhej të gjithë to masa që janë parashikuar për të realizuar për 10 vjet, duhet të ishin parashikuar për të realizuar për 5 vjet. Pra ishte një plan 5-vjeçar. Pra duhet të ishte këto masa që duhet të bëhen për 10 vjet, parashikohen të bëhen për 10 vjet, unë mendoj që duhet të bëhen për 5 vjet. Neve na mjafton koha, ndërkaq në lindjen e mesme, koha po fluturon, zotit Çuko. Ja, po fluturojnë bombat. Po fluturojnë bombat që do të thot, nanën e kujt është koha sot? Do me thënë e kam fjallën, është Izraeli në përparësi, është Irani, është Hezbollah. Si e shihni atje? Logaritë e këtyre shteteve janë bërë, pra logaritë strategjike të këtyre shteteve, Izraelit, Iranit, këtyre grupimeve Hezbollahut, Hamasit, janë bërë, kam përshtypjen, pa marë parasysh jetët e njerëzve, të cilët po vriten për ditë, grafë, fëmijë. Pra, i kam bërë strategjit në tavolin, por në teren, po dhe ndryshe? Në teren, situata është komplet ndryshe. Izraeli, duke mos pasur mundësin e depërtimit të shpejt të trupëve toksore dhe për pushtimin e shpejt të atyre teritoreve që ka në planin e vetë për të realizuar, po mardon
masivisht në Beirut dhe në zona tjera, njëkohësisht nga ana e tyre këta Hezbollahu, luftarët e Hezbollahu, megjithëse kanë marrë goditje shumë forta në drejtim të prishjes së komandim kontrolli tyre, ne i dim vrasjet e udhëheqësve si politikë ashtu dhe ushtarak. Po e gjithë kjo kasapan, le themi, është në kurrizin e popullit të thjesht palestinez apo libanez. Po unë mendoj që Izraeli Netanyahu nuk ka kohë. Unë mendoj që shtetet e bashkuara nuk ka kohë sepse do të ketë një kundërpërgjigje nga ana e Iranit. Jo, nuk besoj në të kjo kundërpërgjigje se sot praktikisht Izraeli është shteti më i fuqishëm, duke marrë parasysh dhe kundërshtarët që ka. Irani është shumë largë dhe nuk mundet të influencojë në rezultatet e forcave toksore aty ku po luftojnë. Unë mendoj që Izraeli do ketë, Netanyahu ka kohë deri në datën 5 apo 6 dorë. Do me thonë përse? Unë mendoj që kushdo që të fitoj zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të dalë në një vendim të qartë përsa i përket lindjes mesme. Prandaj u thash, Izraeli ka kohë edhe një muaj, më pak se një muaj, sepse nuk të dy palët që janë në zgjedhje tashi nuk mund të dalin qartë dhe hapur me planin e tyre për lidhjen e mesme, nga frika interferencës e lobimeve izraelite që fute atje në zgjedhjet në Amerikë. Po, mendoj, e kam bindjet plot, sepse demokracia me madhe në botë, si që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk mund të lejoj gjatë vrasjen dhe masakrat mbi popullsinë civile. Po, pra ka u bë një vit zotit Shuko dhe u lejua të pak të në majsa shifra djenë që janë bërë publikë nga media ndërkombëtare gati mbi më shumë se 20.000 viktima vetëm në Gaza. Prandaj thash, nuk mund të lejojnë gjatë ata këtë gjë. Mendoj, ne këtu do jemi se erdhi nëntori, mendoj që kushdo që të fitoj zgjedhjet atje, mendoj që do ushtroj presionin e duhur ndaj palve, edhe ndaj Izraelit dhe ndaj të tjerëve, për armpushim dhe marrëveshje paqe. Javën e kaluar, konkretisht ditën e shtunë, mediat ndërkombëtare folën për një shpërthim bërthamor nga Irani. Në fakt, kemi shumë raportuar si një tërmet, por pastaj nga vetë Irani u tha që ishte bërë një test. Është kjo për të friksuar botën, për çfarë po bën Irani diçka të tillë? Arma bërthamore gjatë gjithë historikut saj ka qenë një mjet i frenimit, një mjet i deterencës. Në qoftë se Irani ka arritur të aprovojë dhe nuk është çudi që sepse alat shumë të ngushtë të Iranit është Rusia, Kina dhe Korea e Veriut, të treja këto janë fuqi bërthamore, sidomos Korea e Veriut nuk merë pjesë në asilloj marveshje ndërkomtare, kështu që nuk ka asilloj pengese për transferimin e teknologjisë me Iranin. Dhe unë mendoj që Irani, në qovë se ka rritur të aprodoj, i ka dhe kapacitetet hedhse transportuse me këto raketat balistike, por mendoj që do të ketë si mjetë frenimi, mjetë deterenci. Pra për t'i thënë dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Izraelit dhe botës që unë e kam, në qoftë se ju do të më sulmoni, unë do përdorë. Gjësi sulmi ndodhi, 200 raketa balistike u hodhën nga Irani në Izrael. Të shi pritet pak javë më parë. Ato ishin, shiko se du të shikojmë gjërat pak më lartë se dy palve. Iranianët thonë, sulmi ndodhi si kundër përgjigje e vrasjes dhe sulmeve izraelite ndaj interesave iraniane. Po, liderit e Hezbollah, liderit Hamas. Pra, Izraeli tashmë thotë, ata janë kërët udhëheqës të organizatës terroriste dhe janë armi Izraelit dhe unë do të bëjë ç'është e mundur dhe është në të drejtën e ti. Kështu që eskalimi më tejshëm i goditjeve aerore të këtyre dy shteteve është shumë i rrezikshëm. Ka qenë dhe është dhe do të bëjë shumë i rrezikshëm.
Izraeli ka të gjitha kapacitet teknike të jap goditje të fuqishme Iranit nga aeri. Objektivat e Izraelit, unë besoj që në qëfë se do të godas, do godas këto vëndet ku pasurohet Iranium, pra do godas industrinë bërthamore iraniane, iranianët prandaj dhe kanë ngritur. Unë kësha edhe një pyetje për sa i përket Iranit. Kur ndodhi sulmi në 7-8 të vitit kaluar, gjithë shqetësimi, gjithmonë i referohet mediave ndërkombëtare, ishte se tani do të ketë një kundër përgjigje të Iranit. Në fakt, diçka e tillë, e drejtë për drejtë, do ketë një konflikt në rajon, një konflikt më të gjerë. Nuk ndodhi. Kaloi një vit, erdhi sërish 7-8, u bë një vit nga ky sulm. Përse, zoti Çuko? Pra, Irani ka që ka kapacitetin, Irani nuk do një luftë të drejtë për drejtë, sepse i friksohet Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Si e shihni ju? Po praktikisht Irani praktikisht nuk mundet dot që të eskaloj më tepër konfliktin se sa një sulm me raketa balistike ndaj Izraelit. Nuk intereson? Po, nuk mundet dot praktikisht, sepse Irani është... Geografikisht, Irani është shumë largë. Dhe në mes, ka shtete jo miqësore. Mm-hmm. Ka shtete jo miqësore. Ai ka rritur influencën në Irak, mm-hmm. në një pjesë të Irakut, po ka influencë në Siri dhe në Liban, po shteti më jo miqësor me Iranin është Arabia Saudite, është nga fuqitë e gjirit persik. Kështu që geografikisht ai nuk mundet dot të bëj më tepër se kaq. Kaq mundet të bëj Irani. Çfarë frenon sot Netanyahun? Vetëm zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara? Netanyahun e frenon Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po. Dhe ndërsa mbarimi i zgjedhjeve në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është dhe mbarimi i kohës që kanë në dispozicion Netanyahu për të mos pyetur aleatët. Do t'i bindet? Mendoj se do t'i bindet. Sepse nuk bën dot pak të aleatë rëndësishëm, si kurse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës? Normal që nuk bën dot. Mund të konsiderojt kjo më pas një humbje Netanyahut? A i ka thënë, tha që qëllimi kryesor është eliminimi, shkatrimi i organizatave terroriste. Po, qartë, pra, a i është qëllimi kryesor i ti, a i qëllimi i ti është të eliminoj dhe të shkatroj Hezbollahun, si organizat terroriste. Po në fakt, lufta në teren po rezulton që nuk po mund dhe dot. Edhe pse krerët kryesori ka vrarë, kjo është një strategi ju thash, ata janë si koka e meduzës, në qëpse do presësh një... Dalin të tjera. Dalin shumë të tjera. Nuk është ai qëllimi. Qëllimi, doli qartë qëllimi pse Irani realizoi operacionin e shpërthimit të pejgjërave, pra nxorja është luftimit mira luftëtar dhe operativ të Hezbollahut, goditi dhe këputi kokën politike të Hezbollahut, ka vrarë shumë komandant ushtarak, pra qëllimi i tij ishte që të ndërpriste sistemin e komandim kontrollit të Hezbollahut, para se të fuste ushtrit toksore në Liban e Jugut. Rezultoj që ka një javë më tepër që është futur me ushtrit toksore dhe ka marrë disa fshatra në kufi. Pa arritur objektivin. Dhe ka angazhuar 3 divizione të blinduara. Është një forcë jashtëzakonisht e madhe. Ata po përdorin luftën asimetrike. Izraeli tanke, artilleri, aviacion, ata përdorin asimetrin, armë të lehta kundër tanke, raketa të drejtuara kundër tanke, dronë kamikaz, predha të padrejtuara, ato që media rëndomi thot raketa, në fakt janë raketa, janë predha të padrejtuara. To që ne referon si raketa balistike? Jo balistike, to të Hezbollahut që gjuan Izraelin. Janë thjesht predha të padrejtuara. Reaktive quhen, që nuk janë të sakta, ato gjuhet në një teritor caktuar, të kapi qatë kapi, nuk janë kirurgikale. Ndosha dhe nuk kam gjësit që është dhe Iron Dome, pas taj po të kemi parashysh dhe sistemin Iron mbrojtës? Nuk ka sistem 100% efektiv. Kjo u pa dhe me sulmin e Iranit dhe Izraelit, që u angazhua vetë mbrojtë e kundarore
izraelite. Sistemet kundërore të dy destroyerëve amerikan dhe një bateri patriot jordaneze. Dhe rreth 20 raketa pa. Ran në objektiv. Dhe shkaktojnë atë dëm. Pa shkaktuar dëme, gjithmonë referuar medjave izraelite, se... Pastaj është propagandë pastaj iranianët thonë që shkaktuam viktima mediat izraelite jo. Zoti çu po, dallimi është sepse Irani në fakt po kujdes që të mos kishte si objektiv zonat banuara izraelite. Irani tre objektivat kryesore kishte tre baza aerore izraelite, nga ku ngrihen avionët dhe bombardonin hisin raketë. I arriti? Atë izraelitët thon zero, këta tjerë thon po. Gjithmonë që sapo tham pjesë, që pjesë e propagandës. Është pjesë e luftës psikologjike. Ju falenderoj shumë zotit Shukoj, gjithmonë kënaqësi. Faleminderit. Pas